Për shkak se ka si që dojnë me mbrojt gjithë shkafën, ta shohim në verzion të ngadalcuar. Tani, nëse kjo nuk është goditje në atë planetin e juv, në atë universin e juv, që kur ja merr një natë dikuj na do një gjithqysh me pranu gjithë shkafën, unë nuk e di çka është. A duhet zarfi zi? S'ka diskutim, pamjet flasin vetë. Pse s'ka reagim? E keni në storje informatat e sigurta nga brenda Big Brotherit, shok që në storjen aty të une që tu në kontë edhe shere. Qa më thonë, unë kom lyp para ditës sot, dje, par dje, më janë nxirë ma të këqijat banorëve, ma të këqij që janë aty, të gjithë së bashku, Albes të këqijat, Labinot Regjës të këqijat, Benitës të këqijat, se cilit bre, se cilit më janë nxirë këqijat e mi postu në Prime, që mi mush njëherë men e mirë, po sa ma shumë që s'ka reagime, e si duket Gjesti i ka harxhu zarfat e zi, aq ma shumë probleme do të ketë.